Osh ashtu, osh fatkeqësi, por edhe këtu du mi avri kujtu diçka. Ne kemi pasën këto sulme edhe 30 viteve të fundit me njëri qetrin. Kur ti je një enklav, se na imi një enklav de facto, kur ti nuk i mbështetje shtetërore, kur ti nuk i edhe medijim shtetëror nga shteti ytë amë, pra në këtë kontekst njërë Kosova, pastaj edhe Shqipëria, normal që zhvillohen gjërat aty në mënyrë kështu vetjake, bazë interesave personale, bazë egove të ndryshme individuale, të cilët ekzistojnë pastaj. Për momentin një shembull tjetër, e shihni Hungarest, është minoriteti më i madh në Serbi. Ajo ka një mbështetje të fortë nga Budapesti, ka medijim të fortë nga Budapesti, ka financim të fortë nga Budapesti. Në këtë formë, uniteti i minoritetit është shumë më i siguruar, ja? Mos me pas qenë mbështetja shtetërore Hungarisë, edhe Hungares, mendë Serbijës të këshin pasën këto situatës. Pra, ju zgjidhjen e shikoni tek një angazhim më i fort dhe më fair nga ana e Republikës e Kosovës dhe Republikës e Shqipërisë në mbrojtje të drejtave të shqiptarve që jetojnë në Lukinë e Preshevës. Pa tjetër, normalisht, për neve është orientim edhe politik edhe shpërtëror, si Prishtina, po edhe si Tirana. Në këtë moment, edhe Tirana edhe Prishtina na kanë në dorë, sepse mujtën me downloadu emocionin të cënë e kemi për të. Dhe kjo është për situata. E dyta, mos haroni, edhe pse ne jemi lënë anësh, pra si enklav kemi me jetë me njëri qetrin, jemi përqame njëri qetrin. Në 2020 e kemi bërë një këthes të madhe. Në 2020 e kemi... Sepse ishte ndërhyrja e Tiranës. Eksakt, marë medijimi, ka qenë mediator, Shqipëria, eksakt, Ministria Jashtme atëherë, por në patronazhin e kryeministit Rama, i cili ka mediuar një marrëveshje të unifikimit të shqiptarëve në Luginë e Preshevës, që për herë të parë, pas 30 viteve ka ndodhur ajo. E kjo e dëshmon edhe një herë më shumë atë të cilën e thash pak më herët, se sa më shumë kemi angazhim nga Tirana dhe Prishtina në Luginë, sa më të unifikuar jemi. Në këtë kontekst, në 2020 ne kemi bërë marrëveshjen, jemi qasur në zgjedhjet parlamentare, kemi pasur një sukses të papar më herët. Tre deputet, apo jo? Eksakt. Por, shandolli pastaj është që Albin Kurti ka qenë kryeministër, dhe Albin Kurti pastaj në 2022 e ka prish marrëveshjen e Tiranës. Aja ka prish marrëveshjen e Tiranës. Aja ka sjell apet përqarjen mes spektrit politik në Luginë të Preshevës. Dhe tash jemi në këtë situatë që jemi. Edhe e treta në qoftë, mm-hmm. Të them. Lutem. Ja. Në lidhje me unifikimin, vetëm thjesht për të rregoj shumë shpejt, na jemi vetëm në mikro, aja që ndonë në makro. Na e pam gje rafjet në parlamentin e Shqipërisë. Para një muja gjymë sa posake, kemi pa rafjet edhe në parlamentin e Kosovës. Na kena parë që Sali Berisha e ka quajtur Hashim Thaçin shpion. Na e kena pasë situatet të ndryshme në Shqipëri, ku Fatos Nano me Sali Berishën, Edi Rama, ku në Sali Berishës, e të tjerë. Ne jemi vetëm pjesë e këtij popullit dhe e kësaj psikologjie. Atë ne jam vetët e përbashkët. Eksakt. E kështu që mos pritni që ndodhin të ne mrekullia, sidomos duke qenë nën okupimin, se ne jemi nën okupim. Pikërisht, dhe këtu ishte ajo që mua më krijon shqetësim. Duke qenë se së shpejti, ose më saktë në 17 dhjetor, në Republikën e Serbisë mund të shpallen zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Sërisht, 115.000 shqiptarët apo qytetarët e regjistruar në Luginën e Preshevës ndahen në mbi 5 parti politike dhe secila prej tyre do të luftojë për vete. Dhe un kam përshtypjen që të luftosh për vete është ndryshe se sa të luftosh për një qëllim të përbashkët. Po, ashtu, ashtu. Ne kemi dëshmuar këtë. Në 2020 ne kemi luftuar për të gjithë. Edhe kemi dhënë koncesione të shumta partiako politike, interesat partiako politike kanë lënë anësh për mujtë me arritë këtë marveshe, e njëta vlenë edhe sot. Pra, në këto zgjedhjet, për neve, roadmap-i i jonë është marveshe Tiranës, të cënë e kena pas si shembol të suksesin në 2020. Dhe ne, edhe për këtë arsye, mundohemi në vazhdimësi që kjo marveshe prapa për të funksionoje, edhe tjetë bazë e unifikimit të spektit politik. Edhe një fjalë, na jemi vetëm 5 sot, kur kam filluar unë në politikë, 2015-ën, kemi qenë mbi 10 parti politike. Pra kemi një konsistencë të unifikimit të aspektit politik në vazhdimësi.